qytetarët nuk durojnë dot më. Shqiptarët duan një qeveri që të punojë për ta dhe jo një grup trafikantësh të korruptuarish dhe hajdutësh. Mesazhi vjen nga kryetari demokrat Lulzim Basha para mbështetësve të opozitës në protestën para parlamentit. Rrugdale e vetme sipas tij është një qeveri teknike që do të përgatisë zgjedhjet e paraqoshme. Ky është apartheidi dhe këtë do ta rrëcojmë me çdo kusht, sepse sot betejë nuk është mes partisë demokratike e partisë socialiste apo lëvizjes socialiste për integrim. Kjo është betejë e gjithë shqiptarëve kundër një grushti oligarkësh, kustarësh e kriminalësh. Shqipëria nuk mund flej para padrejtisë. Shqiptarët nuk mund ta ulin kokën, nuk e kanë bërë etrit tan, nuk e kanë bërë shtërgjyshrit tan, nuk do ta bëjmë asnjë. Për Bashën në vetëm 2 vite qeverisje, ekonomia shqiptarëve është rënuar dhe nuk ka asnjë dritë në fund të tunelit. Kush pranon zë heshtur e sy për dhe një qeveri që vetë vjedh një kryeministër që vetë toleron vjedhjen sepse është përfituar si vjedhjes? Kush toleron një qeveri me ministër të brendshëm krye trafikant e shok trafikant dhe drogës nga njëra anë? E nga ana tjetër, pranon që qytetarët e pamundur të shkojnë qeli për një kupon, për një kile qep? Nuk është naiv, nuk është i paditur, nuk është thjesht i pakurajo, por është bashkëfajtor. Deklaratat e forta të ambasadorëve kundër dhunës dhe paralajmërimet e tyre se nuk do të tolerojnë kalimin e vijës së kuqe, duket se e kishin bërë efektin. Tregojmë qytetarinë tonë, tregojmë se jemi ndryshe nga ata, duke mos prekur asnjë kapele dhe asnjë fije floku policisë tonë. Por të vendosur për qëndruar deri në fund me forcën e mosbindjes civile që vetëm sa ka nisur, me forcën e këmbënguljes që karakterizon një popull europian, dhe europian jemi një popull fistik, dhe fistik jemi një popull pamposhtur, dhe të pamposhtur jemi. Pas protestës 4 orëshe para kuvendit, protestuesit u shpërndan. Tubimi i radhës do të jetë ai 21 dhjetorit.